الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فالمدينة الحمد لله تتافى لترون لبهتم بالتفاق الدين تقول صلاة والسلام تشوشك محمد صلى الله عليه وسلم فمين التي شوق تهتير جتاتاش الواسل رب الهدين التي تلفون في سيبوت الله بشر بيف تتابات جرم وسلم رمان تقوم في البلد inshallah Allah evlat edinme ey uzdan ruhun hayır edin. Peygamber ediyorsa da ne diyin Allah'u da soracak. Son da ve kul ket ben nüvenin koş, koca yon, koca zeş, Allah var mı? Hoş bak haram, hoş bir sesini beğeneyim. Ve bu para sebebi bu. İnşallah da teşekkür edersin yaras bu kaldeyken. Sahabiyu i indershëm, Halika i parë, ke pëstimon dhe Ebu Bekri i radhe Allahu anhu kur ka vdekën, Omer i radhe Allahu anhu që e ka pasu në khilafet, shkon dhe e shikon se shka kalon kryetari ke pëstimon dhe se shka kalon shpet, e shef se kur gjë s'kalon dhe pasunis, kur një farë pasunie, kur një farë jetë dhe duksozën, kur një farë komoditetit s'kalon, Omeri të vërë në qëllëta e kje rënume, ka Omeri në e Bubekri. E kje rënume. Edhe na, kur folim para njështë dhe të vaj, jemi pak, si me thonë, në rënume. Po, e shaba, dy të gjari kemi hakë një folë, me përshëndet të abaznicëve, e ka në një rënë gjallë në në muzikë. Lazë të nëshë dhe si darë, me kam vetëm se një e këshimë për vetëm edhe për e kjupë si muslimanë. Sot është buka kur muslimant nuk dohet me nejtë në hije. Hija e dhe nëse shka është. Hija të kryohet me një vend kur pengohen e rezet e djevit për të përtu në vend. Dhe atë kryohet një arsir që quat hije. Ata që nejme në hije dhe i lakë nuk vrejhen, nuk shihën kushën. Pogje në hatinjë është jo e këtjatë. Andaj sot muslimon më shumë se çdo herë tjetër kanë nevojë që me ju largu hijeve dhe me dalë në dijet. Kushtimisht po thonë hija është më kanë në pasiv, mos me kontribu për këtë dijet. Vllazër të ndashëm besimtar, a keni nisë dikush në hije ka bërë bereqet? Jo, nuk bëhet kusha në hije. As nuk bëhet kallamoç, as nuk bëhet dyrun, as nuk bëhet asnjë lloj bime bereqet. Nuk ka në hije, bëhat një dhe një bare, një bëhë në mirë, bëhë nuk ka këmi partijet. Edhe muslimon që rrinë, vetëm se në hije nuk kanë vlerë, nuk kanë bereqet, andaj, është koha që të dalë një ndirë, është koha që të djerësitemi, është koha që të kontribuaj për këtë njënë, për këtë fejtë Allah dhe së dhe gjerë, kush sa mundë, nuk është koha që atët cilët klasin për këtë fejtë jenë qëtë me fakultet, jenë qëtë të shkollumë. Sa ki dhije, dy hadite nëse i din, kontribo për këtë din. Dy hadite nëse i din, dy ajete nëse i din, dy fjallë djetarve, ato përserit janë njerëzve, ato sërë janë njerëzve, dhe me emën Allah dhe së vëqet, ka me qua Allahu hajrë, dhe reqet në atë shka te e ke thonë, vetëm se me kjetë me sinceritet. Pra shkuha që sot të kontribuën dhe t'i larguhemi hijeve, t'i larguhemi pasivitetit. Allah e lazëm, ka qenë një prej sahabive, ka qenë Bojazidi Pejgamberit a.s. Abdullah ibn Umm Mektum, Allahu e ruaj, ka Allah e pas të mëshiru, ka qenë një verbër, ka qenë një verbër dhe ka qenë një shtyrë në mosh, dhe se ka pasën obligim gjihadit, si ka pasën obligim luftën në shkullë gjihad, mirë po kërë është të tjilja për gjihad ka thonë, edhe në kërë me mërgjisë. Sahabi ka në thonë ki nuk mund, ki nuk i e gjendje, dhe më thonë ki se ki i farz, se i i verbë nuk shet, ka thonë unë e po du. Unë e po du me shkun gjihab, ka thonë unë jam një verbë. Me ik nuk mund, se nuk shok ka me ik. Andaj ka thonë jam shumë i përshtat shumë për me evoj flamurit. Ma jetë një mund flamurit, dhe unë siki, unë evoj flamurit, ven. A më ka dash me kontribu për këtë din, s'ka dash me nejtën në hije, s'ka dash me nejtën pasiv. Dhe e ka mbajt flamuri me atë bedej, dhe Allah pasë zëvojgjët e ka shpërbyu me shkitla. Pra dhe pse ka qenë një verbër, dhe pse ka qenë një shtyrë në mosh,
bila Allah me ka dhënë shëndetin, pse nuk kontribuoj për dinjen e Allahut azza wa jall, mirë po presim gjithmonë që dikush tjetër të hyjë në punën tonë. Allah e bazë në si gjithë se cili punon në familje të veta i guzon me fejnë Allah të zëvëgjën, atër shumë let ka me arë shëriati, shumë let ka me arë në gjaunat e mira, mirë po gjithë se cili me ashtë dije, me ashtë mund dhe më thonë me kontribu në familje të veta, në shëshkine dhe aty ku i shkën fjallë. Andaj, shala nuk të zgjas më shumë, Allah i ju shpërdev gjithve dhe Allah i shpërdev organizator që dhe më dhanë fjallë,